fundori të ra. Ndërko, Keti, edhe një pyetje të fundit, është paraqitur sot në SPAK, ish kryebashkiaku i Lushnjës Fatos Tushe, pas dënimit të parë, për çfarë po hetohet Tushe? Ka një tjetër rast? Atëre, siç kemi raportuar prokuria posaçme, jo vetëm që i dënon për veprat penale, siç ishte në rasti konkret që përdorim detyre, por ka nisur paralelisht, dhe hetimin pasuror për gjithë personat, kryesisht zyrtarë të lartë. Dhe për zotin Tushe, është verifikuar që është kafshehur dhe nuk ka deklaruar një pronë, bëhet fjalë për një apartament në Bregdet, të cilin ai nuk e ka deklaruar dhe për këtë arsye është thirrur për të dhënë shpjegime dhe ndoshta dhe për të rikomunikuar një akuzë të re nga ana e prokurisë së posaçme. Pra bëhet fjalë për pasurinë e tij, ku sipas prokurisë nuk e ka deklaruar dhe ajo është gjetur e fshehur dhe kjo ka qenë arsyeja që është thirrur ditën e sotme dhe vetë zoti Tushe nuk e ka mohuar, pra ai pas daljes nga prokuria e posaçme ku ishte së bashku me avokatin mbrojtës, deklaroi që ishte thirrur për këtë arsye, pra për mos deklarim të për fshehje dhe mos deklarim të pasurisë. Faleminderit Keti Banushi, do të jemi sërish me ju në minutat në vijim, se do të ketë të tjera zhvillime nga prokuria e posaçme dhe GKK. Ishim me kolegen Keti Banushi.